Dhe doni, kam kritikuar qeverinë prej vitesh me radhë. Nuk më ka sulmuar e shumë qeveria, sa shumë kanë sulmuar PD-s kur kam kritiku PD-n. Pra se ato qënë që kjo pjesa ime është prona ime, s'do të preket kur. Dhe unë do e maj me të shkelje demokracisë, me dhu me gjitha bashkë, do sulmoj, do shaj, do ofendoj, do shpiv, do bëj çdo gjë që vetë doni mos afrohet. Ti do afrohet as kush kështu në PD. Por, qofse këto persona do ishin zgjedhur me votë ose bënin kur këtë punë, të janë temëruar nga X apo Y në ato poste konkrete. Tash si do ç'bëhet kjo? Do jemi një herë tjetër. Ka edhe një herë, unë ta jap sot po duash të nxjerr një platformë se si bëhet zhbërja. Puna është kush do mbështesë të platformë? A e bën publike një herë tjetër? Po, pse jo?